Korça Moto Festivali, kthyer tashmë në një traditë, vjen këtë fundjavë në Korçë në edicionin e titë 6 me një spektakël të vërtet motorash. Burime në bashkinë e Korçës bëjnë me dije se organizimi këtë vit do të jetë me risi. Korça Moto Festival do të shtrihet në Trenet, ku do të ketë prani të këngëtarëve të njohur nga rryma të ndryshme muzikore, por kryesisht ajo roke dhe metal që do të shoqërojnë Trenetët e fundjavës në qytetin e Korçës. Korça Moto Festival nis të premte në 21 qershore thorës 19 dhe do të vijë si një fest e vogël birash në qytet, shoqëruar nga interpretimi i një grupi muzikor rock. Nata e dy do të jetë po në të njëjtin orar në datën 22 qershor, ku tek sheshi i katedrales së qytetit do të ndizet atmosfera nga zhurma e motorave që do të parakalojnë. Janë mbi 300 motoristë nga Shqipëria e rajoni, të cilët i bashkon pasioni për motorat dhe dëshira për adrenalin. Për të përmbyllur paraditen e së dielës, ku veç festës me muzik, motoristët do të parakalojnë edhe në bulevardet kryesore të qytetit për të dhuruar një spektakël të vërtet për qytetarët dhe turistët që do të kalojnë fundjavën në Korçë.